Për shëndetje e shikus të ndëruar, jemi këtu në emisionin media për pa që emision kë i realizuar në bashkëpunje me Klan Kosovën, Oso Bejnë, Ministrinë e Pondet Branshme dhe Ministrinë Arsimit. Sot për temë diskutimi, do të kemi rolin e bashkësive fetare në parandalimin e ekstremizmit. Këtë do të bëjmë me dë mësafirë të ndëruar që në kanë ndëruar sot në pjesë marje këtu, po e njësim nga Don Mikel Sopin nga i pëshvje e Kosovës si në drumë për kohen për shëndetje për ju, për stafin duaj dhe për gjithë të ledhë gjusë se për. Falem dhe të shumë, në anën tjetër e kemi fitim fluga nga bashkësia islami, ndërëm falem dhe për kohen. Falem dhe të juve që në keni fitu, edhe lutëmi që gjithmonë të kalem sa bukur dhe të keni sukses në punën të uaj, për shëndetje për gjithë stafin. Para se të nisim diskutimin me dy të ftuarit, do të ndjekim një kronik lidhur me temën të cilën do ta diskutojmë e më pas kthehemi në studio. Në përgjami gjithandej Kosovës thiret e zani 5 herë në ditë, edhe kombanat e kishave kumbojnë kurdo që e ka në orarin. Të parat, por as të dytat, nuk është se patën ndo një të lashe të lëshojnë thirit e tyre për besimtarën nga viti 1999 këndej. Pa ndo një penges të teksuar ritualet dhe ceremonit e besimit e tyre në Kosovë i ushtrojnë edhe përfatsusit e bashkësive tjera vetare. Anjësi dominot me shumis nga një komunitet religios, vendi ka një laurushi të feve. 95.6% e popullësisë në Kosovë është mëslimane, 2.2% katolike dhe 1.4% serbe ortodokse, tërsa protestantët, hebrejnët e pjestarit e bashkësive tjera religiosë janë më pak se si 1%. Aktualisht në vend si bazë bashkësive fetare janë 830 gjami, 150 kisha ortodokse, 40 kisha katolike dhe 24 kisha protestante. Jeta religioze është reguluar brenda 7 bashkësive fetare të cilat pritet të zdurtarizohen me ligjin e ri. Këto hënë bashkësia Islam e Kosovës, kisha katolike e Kosovës, kisha ortodokse serbe, bashkësia e besimit e brej, kisha protestante unqilore e Kosovës, bashkësia tarikateve të Kosovës dhe komuniteti Bektashian i Kosovës. Ato u bën pjesë e projekt ligjit për ndryshimin dhe plësimin e ligjit për lirit fetare që qeveria e miratoj në janartë të viti 2023 por ndryshimet e bëra në dokumentin që fillimisht ishte miratuar me 2007 ende nuk po gjejnë votat e mjaftuar të deputetve për të fuqizuar. Shumica këtyre bashkësive shojnë projekt ligjin e risi mjaft liberal, donë se ka pasur reagime, sidomos nga bashkësia islame, nga ku kanë thënë se kë projekt ligjë po jep mundësin e krijime të fraksionave brenda një bashkësie. Si pas raportit për lirit fetare në dorkumtare për vitin 2022 i bërn nga Departamenti Amerikani Shtetit, policia në Kosovë ka raportuar 64 incidente që i kishen në shënjester objektet fetare në muajt janë ashtatorë krasuar me 87 të 2021-tës. Incidentet i kishen në shënjester 42 pronat të mëslimave, 21 të kishës ortodokse serbe dhe 1 të kishës katolike. Policia i klasifikoj shumicin e incidenteve si vjedhje ose tentativ për vjedhje dhe pjesën tjetër si kërcenim, shkatrem ose dëmtim të pronës publike, barezave ose kufomave. Në Kosovë ka pasë edhe disa raste të ekstremizmit me basë fetare. Por si pas strategjisë shtetërore të Kosovës për parandalem të ekstremizmit, rezikun nga radikalizmi dhe ekstremizmi dhënë shumë e motive fetare që shpje në terorizm është në ullje kove të fundit pos bashkësive fetare në vend janë të regjistruar edhe disa organizata joqeveritare, qeveritare, aktivitetit të cilave lidhet edhe me veprimtarit të karakterit religios. Ligi për lirin e asocimit në organizata joqeveritare thot se mund tunda joqëve, të ndalohet veprimtaria o jo aktivitetet e së cilës cenoj në rendin kushtetues, shkelin lirit dhe të drejtat e njëriut, ose nëzisin u rejtja ratësore, komtare, etnike, a fetare. Jemi këthyrë këtu në studia dhe do të vazhdojmë bisedën e me dy tëftuarit, po e njësim fillimisht ta shpjegojmë pak termin ekstremizm, që do të ekstrem në fej, po e njësim nga ju, zoti flugaj, që do të ekstrem, ekstremizm në aspektet fetare? E, naturisht njëve në takon të flasim në aspektin fetar, ekstremi në bas të e, e, shpjegimeve që japin djetarët mësliman, e, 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 ka të bëj me e, personin apo idejnë që kalon normat dhe të i kalon normat dhe del jashtë kornizës së caktuar në aspektin fetar. E, i, marim nga i dërguar një tërnë që thotë se shdo popull që ka kaluar në ekstrem e ka zhdukur vetën e tyre, dhe thotë zhdukur e popull nga ekstremiteti sepse e ka tepruar që jep me kuptuar se çdo gjë e tepruar, siç e themi edhe në në atë parimin fetar, çdo gjë e tepruar është haram endaluar. e ndaluar. është edhe thënia në Kur'an që thot, hani, pini, por mos e teproni se Zoti nuk i do ata që e teprojnë. Tek ushqimi kur ka kështu, po si mund tjetë të jetë te një ide e cila mund ta dëmtoj edhe personin, individin, edhe shoqërinë, familjen e të gjithë të tjerët. Kështu që në aspektin fetar ekstremi konsiderohet e, një devijim, të quajmë, devijim në ide dhe në veprimin e ti, sepse kemi të bëjmë tani edhe pasi, pasi lind ideja ekstreme, lindin edhe veprimet ekstreme. Dhe naturisht, kjo nga aspekti fetar, jo vetëm që ndalohet, por kërkohet që shoqëria ose besimtarët të largohen sa më shumë nga këto rrymë të cilat nxisin në drejtim të ekstremitetit dhe ekstremit në veprim dhe në dhe në në para para apo në, në të menduar sepse çdo gjë vjen nga të menduari dhe pastaj kalon në veprimet. Në anën tjetër në aspektet e besimit krishterë si perceptohet ekstremizmi. ë uh, Me thonë drejtën në brenda soazave fetare, nocioni ekstremizm nuk është përdoar, nuk është përdoar, dhe me ndoj që është paksa kontestuës. Dhe manë, ekstrem, dhe manë, vetë fjala përfshin dhe më thonë një mrenda, por një më një më një anë, një pjesë, dhe më thonë që e, ki basë me qenë ekstrem, një mrenda, dhe më thonë jo jashtë. Mire tha kolegu fitimi se mund të faktikisht do të thonë edhe raste që i kanë të kalu ato kufit fetar janë çuj ekstremiste e nuk e di unë mendoj që duhet është një kategori tjetër apo nocion tjetër për disa raste që përdoren sidomos në jargonin mm. tonë si ekstremizëm që të përdore në ashtë atë gjinët ndër një shprejke ma përshtashme. Për ashtë ju se dhe ljashtë konotacionit fetar dhe mendoj që fjallë ekstremizëm çfarë po përdoret në do të thonë në, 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 në ambientet tona nuk janë për herë adekuate për ato që duan të do duhet të thuaj. Po me qenë se po thoni që nuk ka bazë në fe ekstremizmi, por a ka raste që është keq përdor feja nga grupet të caktuara për me shkuën dheri në rrëjma ekstreme sigurisht se mund të jetë një piknisje apo një motivim ndoshta uh, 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 i gabuar, gjithsesi që nis uh, në emër të fes apo prej uh, besimit fetar, por unë mendoj që uh, disa uh, gjeste apo veprime që ndodhen është thirr që ti harmonizojmë dhe ti qujmë uh, që janë pjesë e besimeve, po mendoj gjitha besimeve, e, uh, ne kemi Uh, si të mos kur shpatë që të dhunë, apo pa drecësia, presionit e ndryshme, ndaj tjerëve, unë mendoj që kalon me një sferë tjetër të besimit. Ne kena disa në gjarë një makon ngrite, një aposën e kryesori Jezusit, kur kërsnuot me dhunë, Jezus e nëzer shpatën për të mbrojtor, dhe kërsnuot rënë <laughs> nga vetë Jezusit, thotë, kush që dorën shpat nga shpata do të përfundoj. Do të thonë eliminon që në rajn nuk e nuk e lejon, do thonë jo që nuk e lejon, po thotë në janë soza fetare, kthej u pa, ços po nyshë nëse don me kalu, kalon anën tjetër, po mund nuk i takon besimit. Kështu që ashtu ashtu një një krasim apo një diçka që ilustron ashtu ato çka dua të them që veprimet që nuk përkojnë me paçë nëse ne veprojmë në, në mund nuk e di që ti je për diku i e drejt të ka përsej di qka qka i nuk dënë. Dhe këtu uh, unë mendoj jënë disa raste që duhet në shtatë të trajtohen apo definohen, cilësohen edhe me terminologi ma adekvata dhe jo të shua në ekstremizma fetarë. Zotë Flugaj, e përmende këtë fjalin Hani Pini për mësë të prani, sa bën thirje feja islame në parandalim të ekstremeve, të mësë të primit? Unë do të ndërlidhem edhe me, me zotin Mikelin, po ë çështja është se e, jo vetëm kjo. Kjo është, do thot, atë ilustrova me kët verset kuranor, po është verseti kryesor që thot la ikraha fi din. Nuk ka dhun, nuk ka imponim në fe. Pikrisht kështu. Dhe e tha shumë bukur zotin Mikeli Këtu kemi të bëjmë të terminologjia ne po përdorim terminologji jo të përshtatshme. Por tash e, kur themi ekstremizëm i dhunshëm, i cili tash është një një terminologji shumë e përdorur dhe është larguar tani termin, terminologjia më pas me kur thonin ekstremizëm fetar ose ekstremizëm islam, ekstremizëm krishter, ekstremizëm hebrej ose diçka tjetër, e, hindus, sidomos hinduzët janë kohët fundit janë paraqitur me ekstremitet të jashtëzakonshëm, do thotë këto në fakt ju jo e thotë bukur se në fejë nuk ka ekstrem, nuk ka ekstremizem. Dhe pikrisht ashtu është, sepse ne kur themi në fejë, ne kemi të bëjmë me parimin fetar, kemi të bëjmë me fejë si parimore, dhe jo si fejë si që e, e, mund ta keqë përdor një individ ose një, një pjesë e shëqërisë ose një pjesë e besimtarve. Dhe thotë, te keqë përdorimet nuk po flasim, ne po flasim të aspektit tjetër. Feja faktikisht, edhe feja islame, nëse më lejo dhe të flasë, edhe feja krishtere, edhe fejt, tri fejt me bazë hynore që janë, feja krishtere, hebreja dhe islame, në parimin e tyre, ato janë për parandanim. Mm -hmm. Fejt nuk janë ekzekutivi i shëqërisë, Fet mund të ndikojnë tek ekzekutivi në format të ndryshme, indirekte. Mirpo fet janë këshilluese. Mm -hmm. Dhe prandaj edhe i dërguari i thotë, e dinu në nësejhë, feja është këshillë, jesir, valatu, asir, letësojt gjërat, mos i komplikothat. Këtu është ajo që ne e, e marim rolin si pjesë e shësheris, ku ne të gjithë bashku, si të moskur, egzistohë një bashkëpunim shumë i mirë në mes besimeve, ne mund të ambrojmë shësherin, të krijëm një, një barikatë për që mësë vjenë shëqëria deri të një e, plasaritja ose deri të një përplasit dhe deri të një edhe shkatrim. Sepse ne edhim kemi, dhe thot, e, shumë e, fakte historike, ku flasin se në një pjesë të shëqëris është keqë përdor dhe në emër të në emër të ka përdor dhunën, gjë që në parimin e fesë Islame, po dhe dy feve hynore, me bazë hynore, hebreje dhe kështere, në fakt, la i krahe fi din, s'ka dhun, imponimi dhuna në fej, nuk gudzon të afrohet, sepse gjerat janë të qarta. Këshu edhe thot në vazhdim a jeti kuranur, thot gjerat janë të qarta, është bërë e qartë e vërteta nga pa vërteta, dhe këtu, dhe thot ata që e mohin të pa vërtetën, ata janë kapur për gjera shumë të dëmshme, për një, dhe të thotë, vazhdojnë ajeti i kuranor, ku i e pëshëqri feja nuk kudëson të përdorët për dhunë, sepse feja është kundër dhunës, edhe faktikisht në Kosovë, në Kosovën ton fetë hynurë, me bazë hynurë, kanë mundësin punojnë dhe të veprojnë dhe të luajnë rolin vendimtar në parandalimin e dhunës në shoqëri. Aktualisht zotëri Sopi sipas strategjisë shtetërore të shtetit ton për vitet 2023-2028 thuhet që ka rënje të ekstremizmit me bazë fetare, por më herët ka pasur disa lëvizje. Si e ka trajtuar kisha këto lloj problematike? Si u është çast? Çfarë lloj aktivitete keni pasur ju? Jo. Po, kisha katolikën shteshtërirë, normal në gjithë të një dore në Kosovës, me rrath të rritë dhe nësi, ku do mos do shmerisht në përqojmë në konshtë në që përfëllojmë sot, kisha ka një traditë gjatë dhe të balafacimeve dhe me padresime dhuna me, me format ndryshme dhe dhunës padresive, Uh, për fatë kesh du të them se është normali që të ketë uh, në shoqit do të ti kemi problemet asë njerë nuk do të i gjithëm gjitha por sigurisht se jemi të shqesuar për fenomenet cilat nuk janë të mira nga se ato gjenerojnë dhe më thonë që dhe keqen të keqen jo dikon tjetër po gjeneron aty ku ku ndu dhe jo dhe uh, sigurisht se nuk mund t'jemi jemi indiferent ndaj çdo fenomeni i cili nuk është i përshtatshëm apo i cili nuk i sjell të mirë vendit dhe shoqërisë tonë. Ne na mundu kemi, do të thonë, janë çështje të kalitura të shekullore që kemi kontribuos edhe bashkëpunues me gjithatë që janë përpara që janë munduar në forma të ndryshme të eliminojnë gjërat që nuk i sjellin mirë vendit. Kështon që në këtë drejtim ne kemi edhe shoqatën karitative, cila ushtë, dhe përshin, e cila është gjithashtu në shtrirje dhe për shihen është e përbën edhe në staf, por edhe në përfitues sipas popullatës vendore që është, domethënë pa kurrë dallime, përkundrazi promovon edhe në bashkëpunim edhe në bashkëtesë të mirë me gjithë dhe për mua personale çdo njerëj, jo vetëm e, e, i realitetit ton, kushdo që tjetë të mëhanë gjithë njëri për më është vla dhe më ndohë mënyrë vlasërore që vërtet atë që ka më varët nga onë të orjetojnë mënyrë matë mirë të më nëshme për një konceptim, për një bashkete e sa matë mirë që edhe bashkëtesa të jetë konstruktive qoftë në raporte individuale por edhe ma gjerë gjithë shoqërore. Kur jemi këtu e, ne kemi fakt e janë tri dimenzione ku e, trajtuat mbi cilat premisa kryuat dhe më thonën raporti e, edhe ndër etik, ndër njërë zonë për gjësi e, dhe më thonë aspekti është antropologjik, njëri si i til që e, ka nevoj për, për raporte, raporte njerëzore, kur thëmë njerëzore, që ato tjenë sinqerta. E, është a, e, raporti etik, ku ne kena përgjithsi për, për të afërmin tonë, për shoqërien, për të mirë, atë shmate për kërë shojmë se sot botë është kontaminu nga shumë gjana e, cilat nuk jënë të mirë, dhe ato nuk i ka siel, asto ka sdjeli, por ato ka ndalë nga veprimet jo të mirë atë njerë, se dhe më thonë ato qëndrojnë, e, ku njerëzit shpesheren nga lakmija, apo nuk i dit shka, e ditë shka, bojnë veprimet cilat nuk përkojnë, as në aspektin njerëzor, as më në aspektin fetar, por është të dhe Kategoria të rritë, dë më thënë, është aspekti teologjikë që ne më nëzotit të trajtojmë një arshtë mjërë, matë mjërë të monshme, që vërtet nëse veprojmë ne më ti, ne nuk mund të veprojmë në ryshë, për vetë se, sikur se një prind që të nënë t'i Mm. Mirë mirë me zëti dhe në rrugën e zhvillimit, ky pro duhet të jetë synim për bjekje, angazhim i gjithë qytetarëve që të mundim i ta bëjmë më të mirë të mundshme. Kur jemi këtu unë mendoj që Shoshrin që që tonë nuk e di sa duhet vërtet pak të përforcu, në më thonë që se cilin njërë profesionalet apo i punën e vetë. Qoshin ata fetarë, që qoshin qëtetëror, uh, dhe ne kemi kemi thesar nga kaluara se la nuk duhet të jetë një histori e mbyllur që ka ndodhur diçka mirë dhe mirë bollë dhe tash ne kemi na jetën sot ta ta vazhdojmë ashtu si në Armenia po është një lloj që del në përgjithësi se ma në fund dialogu bashkëtesa nuk është mbi premisa në kontekstin shqiptar nuk është mbi premisa të fesë është me premisat e gjakut, se si shqiptar kena pas përjetime përbashta, mirada që janë padrejsi, imponime ndryshme, gjitha këto, por që kena pas ndjesi për njën e tjetërin. Kjo është prej si dhe mas shpëngullet e shumë që kina pasnë, hershme, mm. dhime, të që kena pas nga kutë më të hershme në idime për arbresht të Italijës apo arbanasit e zarës, jenë atër e shumë grupet në vatë që kanë dalgohë në arqipeshvit Kosovar, Mikel Suma në, në Kroacinë lindore deri të këto fundë në kone Rankovicitët dhe në kone sistemi të kaluar numër i madhë i njerëzë të tanë, qëtetarve të tanë që kanë shkua dhe në Turqia dhe në vendit tjera. Gjithë kjo pra shprejt që njerëzë kanë qenë të lidhën me zvedja dhe familjarisht, në thënë nga dhimbja ka lindën, mirëkuptime, bashketisa, harmonia ndërfetare, dhe kështu që i kem akseptu si popull, dhe më thonë njansat vetare, por është rujtë gjithare identiteti, është rujtë ndjesia për një një tjetërin, dhe mbi këtu premisa faktikisht është bazu gjithë dialogu dhe harmonia ndërvetare me së shqiptarve. Dhe këti thesarit, atër ju ka shtu dhe një element fundamental për një shoqëri, që vërtet me marë vetën, është liria. Dhe kjo liri prandaj tu i pas parasysh në kalum e till nuk nuk mund të jetë do të thon duhet rritet përgjithësia te çdo individ dhe çdo institucion qoftë fetar apo civil kështu që në këtë pikë më mendoj se ka pas lajthitje, ka pas devijime, përgjësit nuk kanë qenë nivelin e duhur e, për ta vërtet, për ta foqizu një shtetë në bikëto në bikëto premisa e, që e faktikisht e, të regojnë identitetin, historien, dhimbjet, vujtet, deri të gjakuj derdhur i ushtarve e, në luftën e fundit. Gjithë kjo pra është një, një konglomerat, por janë elemente, vetëm sa në ashtynë që t'jemi matë ndërgjetëshëm për një një tjetën, po mbite gjitha për shtetin tonë. Kur ka devijime të caktuara, si vepron bashkësia islame, si është organizimi për me trajtu me parandalu, dhe a ka mundësi o dhe si, si për ju qasët edhe ndonjë një të jashtë me, jashtë ashtë që mund të ketë ndikim Kosovë, si janë këto dojë raporte, si është veprimi i bashkësia islame? E, bashkësia islame, si zakonisht, bazohet në bi parimet fetare dhe vepronë në bastë parimet fetare. Në bastë parimet fetare, Supri do të isha kthyer tek ajo që i para shtrua të pyetën Zoti Mikelit ku është fjala se si e parandalojm tek përhapja e ekstremave dhe politike që janë të ku përhap apo ekstre, ekstremizmi etnik e etnike, politike kështu me radhë. Besimi Islam, feja islame ë që bazohet në Kur'an dhe në Sunet ose traditën e dërguarit në fakt kthehet tek verseti kuranor që ni një drejtohet njerëzimit dhe thot Zoti thot në kur, në kët ajet kuranor thot o njës, ju njerëz ju krijova nga një nanë e nga një baba ju bëra fisë e që të njëheni edhe të bashkëpunonin me s'jush. Më mirin nga mesi i juaj, Këtu i është drejtuar njërzimit, kemi kujdes. Nga mesi i gjithë njërzve, mëj mirë, thotë, zoti, është a që është mëj dëvotshme. Mëj, më i sinqerti, më punë mirë, më i dobishmi. Dhe i dërguar i thotë, më i mirë nga juaj, nga ju, nga mesi juaj, është a që është më i dobishëm për njerëzimin. Kur merët këj vërset kur anorë, Atër ne thiremi në gjenezën e njëriut dhe si duhet i trajtojmë të tjeret. Tash, para neve nuk shëndron ma dalimi asfetar, askomtar, as fetar, as komtar, as racional, apo si ta quem as... Mm -hmm. Dhe thot, nuk, nuk uh, në intereson në këtë moment se cilës fej i përket, ose cilit kompë, ose qëfar gjuhë flet, ose qëfar ratë se farë në gjyre ka, aja është mbi gjitha një vla ose një motër e jotja, që e ka kryuar dhe të gjithë jemi të kryuar vim nga një gjenes. Duk unis nga ky parim, feja islame shkon dere aty që as njëherë mos kryohen ndasi, mos kryohen rrugë që ndajnë, edhe vazhdimisht apelon që të punohet sa më mirë për shëqërin. Kur punohet mirë për shëqërin, naturisht punohet mirë dhe për shtetin. Sot një mikirje për, e përmendi punën e liris. Liria është një nga vlerat më të larta që një ju vuan për to. Ne edhim se sa ka vuaj të poplujyn për një liri si që kemi sot. Dhe këtë liri, Bërësia Islame kërkon nga të gjithë qytetarët që tjentë përgjeqëm për ta forcuar dhe për ta ruajtur këtë gjëtë shëjtë. Sepse Zotë i ka kryo njëri të lirë dhe a të duhet jetoj lirë dhe të vdes i lirë. Dhe nuk ka të drejt asë të jacenoj lirin njërë tjetërit. Pra ndaj, kur nuk ke të drejt i të jacenosh lirin një kuj tjetër, atër në fakti nuk lejon kur far uh, ekstrem, ekstremizmi qoftë aj edhe etnik, qoftë aj edhe politik, po kurse si më fetar, jo që jo. Mm -hmm. Kështu që bashkja islamë në këtë drejtim ka punuar dhe punon dhe në bashkëpunim me e, faktorin e brendshëm shtetëror, po edhe në bashkëpunim me faktorët e jashtëm relevant që në kanë dimuar dhe në ardhin e liris, e, ka rritur që të kriojnë një rapor shumë të mirë. Kur është fjala për një e, faktor të jashtëm që mundohet të ndikoj dhe të kriojnë Një përqarje, Në fakt, ne se, e se janë faktet që flasin se Bashkia Islame shumë herët e ka e, alarmuar qeverinë e Kosovës edhe në kohën kur ishte unë miku, edhe në atë kohë Bashkia Islame ka alarmuar për keq përdorim të shumë shoqatave të cilat vinë nga dy antë botës, nga linja dhe përendimi dhe ka alarmuar shumë herët kur ka kërkuar që të kontrollohet veprimi i tyre në bazë të regjistrimit. Është regjistruar shoqata humanitare, le të veprojnë humanitet dhe jo të e, indokrinoj të rinjt apo të bëj indokrinime dhe të shfrytëzoj momentin human për të krijuar për të indokrinuar. Ka pasur raste të tilla të kesh përdorimet nga këto shoqata? Po, e, ne mendojmë se gjitha këto paracitje të reja që janë në kretë, po në ketë shtridjet, nuk po thamë, vetëm në aspektin, jo politik, vetëm po, e këtë fejave. Ne, si përsi islame, kemi vrejtë se ka pas devimet tila, pra ndaj dhe ka alarmuar përsi islame, qeverin që mos lejoj, që asë një shëqat të keq përdor terenin e Kosovës, i cili naturisht pas daljes nga lufta, Kishte më, mom, ishte momenti dhe si zakonisht shoqërat i shfrytëzojnë këto momente. Duke nisur nga nga do të thot nga përvoja e, e vendeve tjera dhe gjithashtu edhe Kosova e cila vujti dhe dhe kaloi shumë faza normal kishim nj një lloj përvoje të huaj dhe është mm -hmm. shumë e mirë kur ti ë përdor e shfrytëzon përvojën e huaj por mos ndodh në vendin tënd. Aqe. Dhe është faktike, është faktike që shumë probleme të cilat na lindën kohët e fundit, do të thotë tash në periudhën më më të fundit, të gjitha janë si rezultat i e, veprimeve të shoqatave të huaja. Aqe. Sepse ne, ne, po flas ne shqiptarët, edhe musliman, edhe të krishter, asnjëherë nuk kemi pasur asnjë lloj fërkimësh të cilat u paraqiten te disa individ të cilët e morën edhe besoj se e kanë marrë edhe edhe dënimin për ato veprime dhe këto veprime shifën se janë të ardhurë faktikisht të importuar nga jashtë dhe nuk janë rezultat mm. i një veprimtarisë së mbrendshme, mos flasim më i kuadrave udhëheqëse të dy feve, dy besime. Sotri Sopi, cilë është raporti në dërfetarë sot në Kosovë? A ka probleme mes besimeve, mes besimtarve të besimeve të ndryshme në Kosovë? Probleme mes besimtarve, ishtë ashtë të, të i trajtoj shtetje, Nërsa ne si institucionin fetare, kina mardhane të shkelqyshme, imi të vedishëm se ato mardhane nuk kanë linsat dhe dëshirojmë që ato mardhane në asë një mos përfundojmë, por vetëm të vazhdojnë të japin frytet pozitive për këtë shëqëri. shëqëri. Të loku katholikë zvitsëran Hans Küngë, me një seminarës si të ndërfetare, që ishë në komunitetin ndryshme, ka me si paradigmë, thani ati, thot nuk ka pace mes kumbeve, pa pas pace mes religionive. Nuk ka pace mes religionive o besime fetare, pa pas dialog mes tëne. Nuk ka dialog të shnosh mes tëne, nëse nuk i njohin doktrinat të tëne. E unë do të, të shtoj edhe një, nuk mund të ketë harmonizim të mirë, pa uh, ishë që u pak edhe halët që mund të kemi. Këtë vështremë, mi ku e tha, bukër e labëroj atë, që jemi të sfidum nga gjitha andë dhe këtu uh, faktikisht uh, ne dëshërojmë që ti uh, edhe ti mbështesim ta përkrajmë edhe bashkëtini se jam në projektet e mira uh, fisnike që i ka për të për të rujtën nga gjërat e damshme uh, f, ne mund të jabajmë qefin vetit po nuk, nuk shkanë gjatë shka mirë dhe më thonë në tu fillu për i shtetit të eri uh, shumë elementit tjera dhe nivelleve matulta që ishda është vërtet që Kosova për hirt një, ka, një të kalu më thonë edhe në bashkëtesë që e kena pas shëmbullore, është një shëmbull model për, kishëm e thonën, edhe për botën, jo vetëm për rajonin, që të mundimi të një mënyrë të shfryzojmë që të nga shërbej për një tarme më të mirë. Mendoj që nuk kemi çka të diskutojmë ne këtu janë uh, gjashtë pasi fetare të njohura tani nga shoqëria uh, e jon dhe kemi marrëdhënie të shkëlqyeshme, kemi takime të rëndomta, uh, kemi jemi në gjendje ta dëgjojmë njëri jemi në gjendje ta shtrim dorën uh, njëri tjetrit dhe besoj që vetëm me sinqeritet do të kemi gjithë hajër Uh -huh. dhe në këtë mënyrë uh, unë mendoj që uh, duhet të vazhdohet të ndihmohet në mënyrë të ndërsjellë, por uh, mbi të gjitha na është ta kryejm punën në rreth uh, që ë kemi se si institucione e, nëse mund ta them si parem fitar, domthon ne punojmë në atë mënyrë që vërtet uh, ta kryjm punën tonë si duhet, se kemi mjaft punë se do të kryjm punën çfarë duhet. Çe do thotë ne fisnikrimin shpirëtëror të ror, njërësve. Mënë të thëjmë në njërë nominale, i takojmë një besim apo tjetërit, po shpesh për ndojmë pëshojmë edhe njëtën e përdiqme, që veç me dalë interesanta, apo por me mbullu një të keqë, që vetën, shkën me një, që për e përdojmë një të në ekstrem, që ofë besimit vetë, apo dhe të besimit tjetër, për me mbullu të zezat e veta. Dhe unë shumë e domë kjo dhe duhet shqoqëria të reagoj, se dhe mos të që keni, mm -hmm. është një mision i shajt, për çdo shoqëri, as më the për për shoqërinë tonë që vërtet secilet ta kryejnë punën e vet, nuk ka nevojë politikanët të mirët me çështje fetare apo fetarit ndërhyjn çështje profesionale të mediave apo të një politikanit, e shpesh arrin nga thronë, të to pandalem, pa dallim gjitha besimin gatja. Unë mm. e kena pas rastin, nuk ka shumë, do të thonë për mim lutë të zeza të veta për dorë elemente fetare të një anë societeti besim që shihet që son shtfarë reale dhe këto bëjnë që ata gjenerojnë gjona negative për këtë shoqëri që për fat keq ne për 20 vite sa so, po bën të 20 vite të liris shumë pak im lëviz Þda është da është ma shumë, që të kemi kujdes, dhe ne i respektojmë meqët, që vinë, po, kanë arë në kur të meqve shumë, por nuk e di duhet me nisuj ma kritik të shojmë se cilët e në vërdet ata me që në ndimbojnë të e cimpara. Kështon që uh, që të cekë më parë të vijimet në aspektin profesional, po gjenerojnë atëherë, po shkaktojnë, do me të më dhatë e që nuk e kanë, nështë, nuk kanë i pregadit e kështë matë gjerë, dhe bëjnë kur, dhe shumë gjërave qoshin ato propaganda, apo thjeshtë për, për ndonjë interes që deklarome, të ketë, ndështë të nëndikim shumë të ketë që të një numëri matë njarësve. Po, sotë, Flugaj, sotë ju kemi juve si të bashkësive më atënda në Kosovë, por si janë raportet edhe ndër etnike, me qenë se ose si janë raportet edhe me kishën ortodokëse serbën këtë ras. Shfarëlloj raporte kini me bashkësit fetare dhe shfarëlloj raporte ndër etnike ka këtu dhe dhalunë rol e, etnia me fejnë në Kosovë dhikë ka? Uh, bashkësia islame si bashkësi më më dhe fetare që dhe të të përshqinin bëj 90% populatës gjithmonë nuk ka vepruar si një një organizat e madhe ose si një bashkësi fetare më e madhe, por ka por, ka vepruar sidomos në raport me bashkësitë fetare të tjera në veçantim me bashkësinë fetare me i Peshkvin, me të cilën mban një raport të jashtëzakonisht mirë. Uh, unë jam vetë dëshmitarë që dy vjetë e gjysë kemi pas një, një uh, projekt nivellit komtarë në mbrojtjen uh, E, e, trafikimit nga qenjet e, nga mbrojtja ose parandalimi i okay. e, trafikimit qenjen njerëzore ku së bashku me Viktor Sopin kemi u thëhur kët projekt ai nga Kisha Katolike ose nga Karitasi, un nga Bereshëti isha atë në kohë drejtori i humanitetit në Bashkinë Islame Të gjitha këto flasin se ne bashkëpunimi ynë është shumë jashtëzakonisht i mirë. Ka qenë shumë sfiduese në fillim pas uh, uh, pas luftës ka qenë sfiduese me bashkësinë uh, fetare ortodokse që për ta thënë për fat keq quhet vetëm serbe sepse ajo ortodokse shqiptare nuk është në Kosovë po edhe me kët ne vazhdimisht i kemi bër apel dhe un jam vetë dëshmitar kur uh, miku yn amerikan atë periudhë lunë të rolin e ndërmjetësusit, duke kërkuar që edhe, edhe kisha ortodokse serbe të mërë pjesë në projektin e përbashkët. Atëra ta refuzuan, por ne vazhdimisht edhe me kishën ortodokse serbe, mbajmë bajmë raportet mira, duke marë parasysh, se është një bërësi fetare, që nuk duhet i njëruar as njerë. Unë e thashtë dhe ma parë, në adhepse... E, është një realitet që nuk mund ta amohoj asë se jemi bashkësia më madhe fetare, por kemi pas në konsiderat vazhdimisht edhe kishën ortodokse serbe, e cila është ndarje nacionale, nuk ka ndarje si që është bashkësia islame, për shumë, feja islame dhe feja katolike, krishtere katolike, këto janë internacionale, këto nuk kanë nuk kanë ndarje në baza nacionale, por derisa të kisha ortodokse kemi ndarje dhe këtu kemi të bëjmë me një etni të veçantë. Mm -hmm. Prandaj po e theksoj këtë, që t'ja japim qartë popullatës apo publikut ë që ndjek median tuaj të, të respektuar dhe gjë që edhe me këta kemi arritur sidomos për disa çështje të përbashkëta, Uh, kur kemi të bëjmë me disa interesat veçanta për bashësit uh, të cilat interesa luaj në rol në bjetesen e, e, e kishave, gjamive uh, dhe atyre kulteve të fes, atër kemi bashkëpunuar dhe të në aspektet teknike, por edhe në uh, shumë qështë e tjera, kur ka të bëjmë interesin uh, e vendit, ne uh, kemi hapur uh, ta quaj zemrat tona që gjithsesi edhe përkundër asaj se kur flitet për e, etnitetin serb, kemi të bëjmë me një etnitet i cili ka qenë pushtuesin. Kur mirë po ne nuk e trajtojmë qytetarët serbë që janë të Kosovës, ne i trajtëm si bashkë qytetarë me cilët kemi, edhe me ta kemi bashkë shumë gjatë. Dhe ne duhet, da, naturisht, ajo bashkëja islame dhe thot i respektohen dhe ka bashkëpunim dhe mundohet që mos lejoj asë që në baza etni, etnike të kryohen përqarje dhe të kryohen edhe, edhe vallafaqime jo të dëshiruara. Ju pyeta me këtë qëllim ngrita si çështë sepse në strategjinë që e përmendëm 2023-2028 përmendet që ka ngritje ose tendencë të ngritjes së ekstremizmit me bazë nacionalist ose etnike. Çfarë mund me bëu fet për me ndal këtë lloj përplasje etnike? E thashtë e parimisht, në gjera që eskaluj në dalin jashtë kornizës vetare, është në vetë veti në nënkuptan dhe më thani kërshetim të është disa fakturve dhe jo vetëm nje e tha me ko fitimi se ne nuk e në organ ekzekutiv që ta shtetë do të i rrim bikuk gjitho besendarës e që ka ban por një bashkëpunim i mirë në mendoj se gjithë kanë ngulfat çdo uh, lloj devijimi uh, shoqëror, uh, bashkëpunim në rend të parë uh, bashkësitë vetare, por edhe në relevant që lidhen apo ndërlidhen ë, shtetëror me fenomenet e ndryshme që shfaqen në mm -hmm. shoqëri. Sepërkat që ishu ortodokse ne mund ta them se kanë bën një një hapë një përmovim, ne kena pas në fillim ishte, kena ka qenë shumë i vështërsuar dhe kontakti, le më dialogu, por që ndërko kanë bërë hapa dokë shumë, shumë përifterin të të në kanë pëso dhe gjuhën tonë, edhe pse në ta nuk kanë linë fare në Kosovë, flasin i gjuhën përfektit që është befasuse, befasuse në kuptimin pozitivë, dhe me një mënyrë kanë dhënë sinjale që dëshirojnë, dhe më thonë, të kryojnë raporte mirësore, një bashkëpunim të mirë me, me bashkësit vetare, tash nuk po në qëllime, mund të kusht të komentoj për këtë arsye, apo atë arsye, por në teren, në shfaqë, dhe më thonë, një nga dëshmeri dhe kina pas takimet e rekulta, një bashkëpunim i mirë, si dhe mos e kina to takime që, i organizojnë edhe disa ambasada, ministri, policia, e si du mos o që i përsel nga afert, kanë dhonë rezultate dhe kanë, kanë ndiku në parafrimin edhe në dhonën e mesajit pozitiv për shoqërinë. Këto mund do të përroj tjetë kjo e momentit, nda si të, më thonë, në rritja e shkallës të muzdorimit etnikë, e thashtë edhe një fillim, është e pa mundur që të eliminuat që tash të të funksionojë në mjërë perfekte, shoqëria, ku me pasë gjithera të këto lajthitje, por aja të që ka është më rëndësi që ne si përfasu svetar, vërtet mundumi, ju vetëm të ullëmi bashkë me cishë bashk që kemi këtë, por edhe të japim një mesajt për bashkë të dhe të është ta njerës pak të qetë që të vendosin ata. Mm -hmm. në ndërgjegjen e të në, qka dojnë, si dojnë të jetojnë, që mos të ju përzimi shumë, mos të linqoj, mos të stigmatizojnë, për në një uh, gjest, uh, qoftaj i, i mira për dhe i keq, uh, që të gjinët forma për kaca, që të eliminojmë dukurit negative, dhe në nën në tjetër të japim një mesaj që të lakvojnë pas mirës, në kuptimin pozitiv, që të mundim i vërtet se kjo bot ka nevojë, ka nevoj për mirësi, ka nevoj për mesajë të mira, ne përshojmë për flasim për kontaminimin e natyres, për rëzicet e ndryshme fizike, por në onë të tjetër nuk mund të arruat se botën e kena kontaminua dhe me shumë antivlera, me shumë gjëra të, që janë të damshme, po shqit duke filluan nga jeta familjare, atërën nga imponimet e ndryshme, të monë është dhunë, nuk është vetëm kur dikush shfarë të dhunë në fizike, por e, janë ato në formë, në ndryshme, ku njerëzit nuk ndjejen mirë, faktikisht janë një loj të presionit. Dhunë që absolut, edhe ajo nuk është e mirë për asë sigurisht se ne nuk mund të metëm e indiferendë, nëse di se fitimi e ka një problem, në ashta ta... Më falë se po të përmeni mm -hmm. se jemi këto. Mm -hmm. Mikeli po tjetëri dhe nuk ishtë dhe ashtë të ndjehë mira nëse aqma te nëse është për fajnë tuon. Dhe këtu mendoj se na kemi potencial uh, me organizu, me në kur i bëjmë shtipi të una, për shumë një mm -hmm. kena shtipi të bukura dhe nga jashtë edhe nga mrena. Të dalim si, pak edhe në bërë të Nga, nga siguria, nga siguria mm -hmm. deri tek estetika. Mm -hmm. Në anë është më një mënyrë të ngjajshme, ne duhet të mundohemi ta ndërtojmë një kam, një shtet me materiale të mira, me një mozaik larmëshëm, por që të takzojmë gjithë së bashku. Papa Francesco ka një Dhe më thanë është duke bërë përpjek e këndo të akimi në gjithë mërën e quen se tjetë synim ideal vlazëria gjithë njërzore. Tërbota është faktikisht një familje e gjerë, dhe këtu, si do mos, bashkësit fetare duhet të aluin rolin pozitiv. Ne nuk mundi i ne më nësotit të nuk e ditë kryojmë mënyrat ndryshme, dhe me thonë gjanat cilat nuk jëndë mirat, gjana ku nuk dhëtë njëhet një pjesë një numër i madhe njërë se nështë nuk dhëtë njëhet mirë. A që ma tërë për për thonë më dhënjërë, jemi në shekullën një njëzet e njëzete një, duhet të rikëthemi profesionalismit, që ju mjërë mjërë të apë një mënyrë matë mirë të mundshme, shërbimet mediatike, t'i i bëni, por nënën tjetër t'i bëjmë edhe një fetar t'a akrym të tjurën tonë, se edhe ne do të njemi më mirë këtë i shojmë që do të kemi profesionistë në të tjurat të tjurën edhe shteti kështu më radhë. Gjitha këtu pra, duhet më nështynë nga një përgjithsi ma madhe, se ju kemi barë që dhe në dhe shumë së të gjyshve ta në gjeneratave të të tërat, cilë të ka në këtë, liri që kemi, këtë situatë që kemi, dhe sigurisht se ndu të ishte pa falshme nëse lu, lujmi me gjenat uh, cilat janë relevante në shoshrin tonë. Këtu duhet bata dhe një klasifikim në ashtë e vlerëve. Mm -hmm. uh, është janë gjenat që kanë, e kanë një dinitet dhe nuk shite, nuk shkile në ashtë në letë. Po janë gjona që e kanë një çmim që thot filozofi Kant, do të thonë kanë një çmim e kanë një arë derë e blen ushtë jote apo në çka dush me Por janë disa gjona që vërtet mbi të kalumën tonë që lla ka qenë e plot vujte, plot padrejsi, që sot të mundemi të na shërbejsin i bazë për ta krijuar një shtet të shnosh, pa ndërhyndi kuj në ndërgjegje, por edhe pa imponundi që ka ne më ndojë në qënë shtemi, nuk do të thot që duhet jetë ajo apsolute. No. Zotip Luka, se jemi ka funi e emisionit krejt, si është regullës e kontrolli i ligjëratave në për gjami? Sa janë korekt në ligjërim e Si është këllë i bashkëponimi ose koordinimi i bashkësis të si qender me degët që i ka me gjamiat, me ligjërimet? Uh, në fakt uh, shumë gjëra i tha zotni Mikeli, miku im Mikeli, por uh, kur kemi të bëjmë me uh, ligjërimin që i drejtohemi, si zakonisht për të parandaluar edhe këto uh, ndasit etnike dhe gjitha këto, uh, në këshillat fetare, ne gjithmonë uh, themi, Zoti është Zoti fal edhe mëkatet më të mëdha. Prandaj ne du të të falë, të ja falim njërë tjetërit. Gjithë mund të kemi faljen para, para vetës si një e, parim bi cilin edhe mund të kryojmë raportet mira me palën tjetër. Nëse nuk e arsjetojmë shpesh gjatë dy vite gjysë që thash kishim atë e, projektin me kishen katolike e, është kryo murgesha e, më, e është zonja e vjetër shumë, ajo shpeshton të zotë fitimi i arsjeton gjerat. Nuk është puna se i arsjeton shumë njerëzit. Në fakt, feja këthirë të arsvetimi i palës tjetër, sepse njëri ju bën veprime negative ose nga shkaku i njërancës, mos një urive të dora, ose nga problem, e, mungesa e besimit të drejt në zotin mm -hmm. Dhe këto dy gjera ne duhet i përmisojmë. Nëse përmisojt i dërguar i thot është një pjesë në trupin e njerit, nëse përmisojt ajo, përmisojt i gjithë trupi dhe bën me dorë të këzemra. Ne duhet vazhdimisht edhe në këshillat e, do të të në predikimet në përgjami të Kosovës, që nëmbron bi 800 gjami, që do të të struktura është e futur thellë në fshatrat e Kosovës, ne vazhdimisht shpesh ju dërgojmë edhe ligjërata në bitë cilin, uh, cilin du të predikojnë të gjitha. Në të të nga qendra, uh, shpesh herë ndodhë që t'i drejtohemi, si do mos, kur kemi të bëjmë me parandalimin nga shumë dukurin uh, negative cilat n -n -moment në moment paracitën në shëqrinë tonë. Dhe të është një, nj nuk po e quaj kontrol uh, cent centralist ashtu ose në atë formën diktatoriale, mm -hmm. por në njërën shumë këshiluse dhe në njërën shumë vlaznore dhe në njërën shumë bince që të jetë unik. Po, por gjithmon e bazuar në ajetet kur anore dhe në synetin e pejë kamberit. Dhe kështu që në këtë formë ne arrim që mos lejojmë asë në fshatrat më të thella, mm -hmm. në një formë ne, si që tha Zotë Mikeri, ne nuk mund, nuk mund të ndalojmë besimtarët e ndryshëm cilët me ndojnë ndryshat, a i me ndonë ndryshë, por ne duhet të i tregojmë parimin, duhet të i tregojmë atë vërtetën bitë cilën duhet të ngritet a i shëqëri dhe a i person. Një mesaj pak sekunda, për si duhet të parandalojmë të keqet, cilë është mesajë, si të bëhet thirja për pache. Uh. Sigurisht se njerëzit e prirë për paches, në rëndë pare jënë pache ata i tujnë vetë. Njerëzit prirë për gjanat liga, sigurisht se ashtë vërtet një keqë e madhe që ata ndjenë keqë më rëndinë e tëne. Sigurisht se i pastrujmë shtepi tonë dhe ndjemi mirë ashto, ti i pastrujmë rëndësinë tonë, nga kanë di e këto e thojmë, gabime mund të ketë se cili dhe nuk mendoj që jënë pa falshme nga skush, por nëse është strategji e të keqë, që është marë, ona dhe duhet kemi kujdes nga këto. Falderit shumë, falderit shumë për, për kohët. Atër, pach me vetën, pach me zotin, pach me rrethin kujeton, dhe gjithmonë pacha bekimi dhe mshira zotit qovë bi gjithë njerëzit, pach për të gjithë. Falderit shumë. Punë dë marë, me dhja për potë. Atëherë shikues të nderuar, kaq patëm në këtë intervistë të analizuam së bashku me Fitim Fluga nga Bashkia Islame e Kosovës dhe Mikel Sopin nga Ipeshvia e Kosovës, me të cilët diskutuam birolin e bashkisë fetare në parandalimin e ekstremizmit në këtë emision në Media për Paqe të realizuar në bashkëpunim me Klan Kosovën, OSB-n, Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Ministrinë e Arsimit. Mirupafshim.